Atëherë Bardhi paqëndrueshëm thotë zonja Pampuri dhe këtu nuk kuptojmë dhe gjithë reagimin e grupit që mbështet zotin Basha dhe nuk mund të ecim kundër Shubaz dhe Bëjanis. Pra Shpiragu, si po thosh. Kjo është si puna e saj. Vetë ke bër rakinën, po. Di si bëhet? Di si bëhet rakia mo? Jo, ta thon unë. Edhe kjo punë këtu nuk dua të merrem fare me këtë se intelektualisht kam hequr dorë nga të tilla deklarata që janë nga të gjithë të paqëndrueshëm, të gjithë të pamoralshëm. Kushdo që i thot Bardhi paqëndrueshëm është e paqëndrueshëm vet. Dhe të gjitha për mendimin tim janë një orkestër e çharmonizuar dhe lëngjinsh. Asnjë gjë më shumë nuk u jap, ta them sinqerisht. Mirë, ç'do ndodh nesër? Nesër bashkë demokratike i vënë ç'do ndodh? Ore mos thuaj mbas kuvendit se si thua ç'do ndodh pas apokalipsit, po di ç'a është ky kuvendi. Asnjë gjë s'ka për të ndodhur. Kam koleg të mi që besojnë verbërisht. Kam koleg të mi që besojnë verbërisht duke ndenjur afër Bashës, sado që e dinë që është gënjeshtar. Sado që në tavolinë e mëngjesit të thonë që ai është mashtrues në darkë i lëpien kështu ashi çare fare. I kam kolegët afër, dakor? Thonë ka marr premtimin nga Amerika se do legjitimohet kjo PD-ja jon. Okay. Këta nuk janë Terezia. Pse më? Po këta nuk janë Terezia, po nuk e legjitimon PD-n Amerika më zotëri. Po ne e dimë që gjithmonë çfarë legjitimon Amerika jo gjithmonë. Okej. Okay. Amerika dha dhe se Rudina Ajdari atëre do bëhesh revolucionare si Çekevara po. E hongrëm ne gjithë. Dakor te mamem, kështu që ka dështuar shumë hera ajo Amerika, si në Argentinë, si në Irak, si në Afganistan, edhe te ne ka marrë, sepse ka një koncept ata që në qëfëse e ke parasysh në anglisht, thonë installing a person. Instalon person. You cannot install a person. Dhe ti nuk e instalon do një person, si tjetë lamba jo. Po. E në akorë të e vure ti instalove. Na i po them, edhe tentativat e fundit që ti besoj këtë gjuar që në shtatorën të torë do hapet një parti e re nga një revolucionar dhe miku imi dhe miku joti, nuk funksionojnë këto. Pse, nuk mund të jenë ndryshim nuk mund të zoti lapë me që kaluam tek zoti lapë. Nuk funksionojnë këto sepse nuk janë gjëra organike më. Nuk janë gjëra organike, janë gjëra të stisura.